Habibi. Habibi, come to Dubai, bye, bye, bye. Vete se abone, vet ke fai, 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 fai. Interesit ka mërfun, a e disat të kom lut, o më kërë s'ka më të lut. O kërë, ma i me qime të avla të rëmë qyshje. A dhe ka zdo, mi, hello, zë. O kërë, pashtë të Allah, i tashë, o Allah, këshirë, sëllë, sëllë, pa ka madhjore, na madhjore, o, ku, ku, pëndeve, shka u bo, tërmet, tërmet të na. Gam. Oh, nëse ekziston bomba atomike, çe vllakoa veç fitimin mja kau. Naj, mëtrë. Naj, mëtër, shka u bane më i koko. Kja është të dirikosh, o ka kefseri, o mëtrë. Gjizidja. O bo gjizidja. Gjizidja që shio i nën. Mirë, i nën, mirë. Që shpo kallion i nën. Mirë, mirë, valla super. Po i gjizidja kush të banin ke dit. E, kush të banin. E di që shë kanë gjizidja. Doktore. Së për ajo ku pipi pinashi. Atë lajten dad në auto mekanika. O më shkova ore në vove adhe. Ore në vove, a. Shka ti në runë fillënë? Fillënë atë krejtë, motorën krejtë sa. Nëllë, cëllat fillënë ti në runë. Ljumë nëllë ati paskanë në të bëndisë. O zë. Gjëzide. O ja. A martë është ka tonë? Po mërë pëse jo, mund pëlqen jetën ka tonë. Seriozisht, për paramenda gjëzidën të mje ljupën balushën e muharremet, ku t'im shën shkelëm diga. Po hini në. Jo, veç ljupën, ljupën jo. Vishtin e vizatum. Ose në i të bogë. Në me të asfesit. Ups, ora! Oh, po vdori. Që është të djenë shumë right now? Gjëzide, që është po kalan? Mirë. Apo vinë pëse të më të lypë? Valoj, s'po ma shënë derën. S'po të në shënë derën, ma shala këshërë dhe këshërë pa ljutë këka tonë e të i nëndë. Që një qika, shë ka rritur nëna, i e o. Që një qika, shë ka rritur nëna, o. E ka belin, o sa këtë ma halla. Shë ma belin a ja. Për dhe më s'kështë e më halë a bilin a për më halë hitë. E shë ki jam pajtimi dizajneri, pajtim rasi, dhe sa të shkoj me mba masa. Pajtim kushi? Pajtim rasi. Aha, kushta rasi, kështë të të rasi. O, sa pjerë me në këtë që paska. Strek volla, ja se hangëm i ftarin. E sartë pa matë bilin, thëtë 90, 100, 200 këndë. Me shka të matë? Me meter. Me meter, o, me i nëtë e dhe me flamë. Edhe dhe ki bilin shumë gjona. Ju mësu ma si modele që tu i qështë. Ti bilin e gjona, kostyme. Po dhe të mokë manat. Ku më smi vëmë, ku më smi dalë bilin madhë. I ka vënu ferë lëtë babë si dy guma. A ke kesh në i herë që ka që shumë? Jo, normal këptur. Jo, për më pëshurria. Në për intervisa, asë njërë s'ko marë pjesë që intervisa shumë fani, më një edhe që ka që ko matë. Normal, jetën e përdesh me keshë me shështë një ka njërë shumë. Po jo edhe shumë shpesh, se po mendoj të qysh jetë asotit të bo ma shumë stres. Njërëzi shumë pak e në të keshë, se di pse. Më bje molli me keshë, besam. Hajde pa një zotin, kesh t'ja bje do luk, basën, se e ka dit lindjen, tash t'ja bje do luk ma t'valjë, s'po s'om gjitha t'valjë, dhe kjo drunë e zimi vënu. A në konë që shto? Po, atë t'valjës ishin hikë për i përdurimit, a? Jo, pa janë kam të dhijat e... Në atë kohën, ku ishë përtaj ka ja vola, kryet ma lunga. Jo, kryet ma lunga, pa atë grua që kishë për të të marë, që kishë për miljonë, në në shkyrë, fa me të pasku më në të të marë, të pagumë, ke, e i kishë për të vola, këto va t'i bjala, e pjot flio ka qorel. Prej nishit, derin dhejt. Ne. Ne. Jo, ti të të vatë dhe, ma.
imenova qëtë. Remzia. Baftia. Nona Maqullës. Nona Maqullës. Te bishti qurës. Ja, unë si jam shumë e of meksisane zemër. Okej, okay, hajde. Meksi kashelashe. Kashelashe. Je shumë e trashe. Gjdo fjallë tanë kam janë shtu në dhe diqka. Okej, okay, jo si jam e trashe manikene. Je manikene, sa që me një plom të mati. Jam i mirë, shto ma ti që tasht? Sa interesat me fëllë, kush për të po? Ma i mirë si e. O, jo, i që si jam? Ma ma të mirë nuk ka. Jo, halla të më kanë dishme të Andrejës. Një njëna të ka pasë më kanë gjatë që ka shtre. Prej se këra kanë të vogël, krejtë kena hongër kanë shpusë. Po dhe për të boqishin në tepi. E, faleminderit që ishe pjesë e jona. O, kushtrim shumë, shumë faleminderit prej teje. O, shumë knajsi edhe sinqeresht. U shkrina. O, oh, isha maskrinë, se publiko, ko, oh, pas ta kap që të krasë, o, si janë të njimo. Po, për kusur, se me kushtrimin normal, ndryshë s'ki që ka bisedan. Na jena, na nismi edhe me familje, edhe jena njerëzit më të mirë të mbot. Për që ata neve na njëhet zani. Po, edhe nga, edhe një sen që njerëzit që kishin shumë, mrena janë shumë, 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 të lëndum. Apo vre kushtrimë, na të keqen që së me nëzirëm jashtë, na dhe që kesh, mi kesh, mi kesh. Ajro, Fabi. Ama dhe njerës që keshin shumë janë njerës më të mirë të më botë. Eva, e, që të më të mirë krejtë ruzëllin toksorë. Në gamë. Edhe pëse një dhe jashtë toksorë. Dhe i personi tjetër, hajdi me neve. Falim dhe